Bjert, jemi 7 ditë për pare, si që the ti, ethet janë duke urritur ndjeshëm nga, jo, nga dita në ditë, po nga ora në orë tashmë. Në të gjitha të përshkrimin që bëri Pano në atë panoramikën e qëfar, situasht në qëfar pike jemi në 7 ditë për pare, unë do shtoja që angazhimi, dhe kjo, mendoj që është një gjemi, angazhimi është maksimal. Sepse kjo final është një përgjegjësi shumë e madhe nga ana organizative, është një përgjegjësi shumë e madhe nga ana e imazhit ton, pra ka qenë si thosh një luftë gjatë, një lobim i gjatë për ta sjellë këtu, tani që e sollëm këtu, duhet të tregojmë që e para që merituam dhe e dytë pastaj që dim ta bëjmë këtë gjë. Në lidhje me këtë që tha Albani, kjo është një situatë që pra çka kuptimi ka fjala angazhim në këtë rast. Angazhimi ka qenë prej pak a shumë rreth një viti, duke filluar që nga aspektet po themi më të largëta. Duke filluar nga vetë logo e kësaj finale, pra në çdo finale ka një logo të dedikuar që përfshin emrin e qytetit, dhe pastaj duke vazhduar me gjithë gjërat e tjera. Ai testi që the ti nuk ka qenë mundur të bëhet nga UEFA në lidhje me një finale tjetër, sepse kjo është e para e këtij lloji, por është monitoruar në një ndeshje tjetër ndërkombëtare, pra në një ndeshje të kombëtares në stadium, dhe janë evidentuar të gjitha pikat, çfarë shkonte, çfarë nuk shkonte, çfarë duhet përmirësuar të tjera të tjera. Shqetësimi natyrisht është i gjithanshëm. Në lidhje me stadiumin nuk do thoshë që ka një shqetësim. Stadiumi është i vogël, por aty do hyn aq njerëz sa stadiumi nxë, që domethënë është diku në matematikë. Ka shkuar në 19500 për shkak të disa modifikimeve. Po, sepse ka disa ndryshime, disa modifikime atje. Po themi stadiumi në vetvete nga një ran, si thua, kategoria dhe certifikimet vlejnë për të thënë se stadiumi plotson standardet, pra çdo certifikim në vetvete është një plotësim i disa kushteve minimale të kërkuara. Organizimi një finali të tillë është një gjë që kërkon, si thua, angazhime dhe plotësime pikash dhe kërkesash optimale ose maksimale. Ja jemi test në sytë e Europës, Gazi? Po pa diskutim, pa diskutim. Të besoj kjo, besoj është një gjë e pranuar, si thua, haptazi për të gjithëve, është një test në sytë e Europës në shumë drejtime. Me siguri do ketë gjëra për të thënë pastaj zoti Luigi më mbrapa, po siguria është një nga këto. Mikpriti është një nga këto, kapacitetet tona logjistike, funksionale në të gjitha drejtimet janë të tilla. Vetë pranimi që do t'i bëjnë njerëzit sa gjerë, pra kur themi mikpritje, të presësh një numër kaq të madh njerëzve që do të vinë në Tiranë, mund të krijojë edhe bezdira për këdo, mund të ketë bllokime rrugësh, mund të ketë si thua gjëra që ndoshta në përditshmërinë tonë i kemi si thua të mirë qenë ndiku mund të mungojnë ose mund të mos funksionojnë siç duhet. Duhet, si thua, është një lloj pasojë kjo gjë që duhet pranuar dhe duhet pritur me maksimumin e sportivitetit. Po është tamam, prandaj thash nuk është aq e vogël, domethënë është eufemizëm, thua është një lloj përgjegjësie, përgjegjësia është maksimale sepse kjo gjë, pra çfarë bëjmë këtu do të kushtozojë para, mbarvajtjen e këtij eventi në vetvete, do të kushtozojë reputacionin ton si Shqipëri por edhe si federatë brenda konfederatave. Aha. Pra në arenën ton sportive futbollistike ndërkombëtare dhe ajo që është kryesore është që nëse do të kemi finale të tjera të këtij lloji pas kësaj, pra çfarë bëjmë sot këtu është edhe kartë vizita për eventet e tjera që ne do, si thua, do kërkojmë dhe është në plan të kërkojmë për të sjellë përsëri. Për të sjellë është në plan. Po patjetër, pa diskutim që është. Zoti Luigi, vim pak te policia e shtetit. Policia e shtetit është pjesa kryesore, hallka më delikate në mbarvajtjen e gjithë gjëse. Në fundit njerëzit deri në stadium do orientohen në një lloj mënyre. Policia e shtetit, keni javë që jeni të fokusuar në këtë plan masash? Policia e shtetit ka mbi 6 muaj që është angazhuar për marrjen e masave për këtë eveniment që do zhvillohet tek me 25 maj. Kemi pas dy trajnime me UEFA-n, bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, me gjitha aktorët dhe faktorët që do jenë pjesë për mbi masat e sigurisë për ditën e ndeshjes, duke filluar nga bashkia, do jetë pjesë e sigurisë, do jenë zjarfikset, do jetë pjesa e ambulancave, janë të angazhuar shumë vullnetar për orientimin e tifozave. Dhe kjo është një rësi në fakt. Dhe po, një numër kaq i madh vullnetarësh, është një numër i madh vullnetarësh që do të orientoj tifozët e dy klubeve drejt edhe për ta shitur qytetin e Tiranës, por edhe për ta orientuar drejt stadiumit. Plani masave tani po merr formën e duhur. Ka një angazhim rreth mbi 2000 forca policie
që do jenë të angazhuar duke filluar që nga pritet në pikat e kalimit kufitar, që në aeroportin e Rinasit, apo në pikat e tjera që pritet të vinë tifozërit, shoqërimin e tyre me autobuza nga Rinasi për në pikat ku është rënë dakord me oficerat e me profesorësit edhe të UEFA-s, por edhe me oficerat që erdhen nga dy klubet, edhe nga oficerat e nga Feyenoordit dhe Tromës. Edhe Tromës dhe të Feyenoordit. Duke qenë që janë përcaktuar dy pika që ata do bëjnë grumullimin, ku aty do ketë edhe organizime të ndryshme me sa është rënë dakord që mund të ketë, po themi, edhe aktivitetet ndryshme për t'i releksuar tifozërit, do ketë ekranet mëdhaja për se një pjesë e tifozave, jo të gjithë do jenë stadion. Jo të gjithë kanë pasur bilet. Kështu që ne kemi, po themi, dy pesha. Kemi stadiumin, por kemi edhe sigurinë në qytet, duke qenë që tifozërit do jenë të vendosur edhe tek tifozëria e Feyenoordit do jetë tek Murat Toptani, kurse tifozëria Romës do jetë tek Liçeni, tek amfiteatri. Dhe indicie zoti Luiç për masat, element problematik, se s'duhet përmend fjalën kriminal, element problematik, element provokativ, le të themi të veçantë. Tani indicie ne kemi shumë që shkëmbejmë informacione me gjitha agjencitë në FIP, që quhet Agjencia për Sportin, por sidomos e kemi intensifikuar, sidomos tani me duke qenë që morëm vesh kush dolin finale me oficerat e inteligjencës së policisë Romës dhe të asaj të Rotterdamit. Dhe kemi marrë informacione dit pas dite, e ke parasysh mbi ardhen e tifozërive, ata do kemi përfaqësues nga policitë e tyre dhe përfaqësues oficera që janë me tifozërinë. Do më thonë, kjo është një risi, kjo është një, do jetë një ndimese madhe për policinë shqiptare, ne do bashkëpunojmë ngushtë me ata, për të marrë gjitha masat që kjo ndeshje të shkojë më shumë. Në rast të prishjes së qetësisë publike apo dëmtimi siç ka ndodhur rastet precedentet në takimin olimpik Marseille Feyenoord, pak në sipas informacioneve, ju e keni bërë me dije homologëve holandez dhe italian që policia e shtetit mbas ligjeve në fuqi do bëjë ndalimet respektive, shoqërimet e komisariate etj. Patjetër, nëse do ketë akte dhune, normalisht që policia, domethënë, jo ka bërë ditur që do ketë në momentin që do ketë mas edhe dëmtuar apo biznese që dëmtohen, normalisht që ne do veprojmë sipas ligjeve dhe procedurave. I tërmbeni një situatë jashtë kontrolli, zoti Luiç? Tani nifet tifozëria, ne na sjellin probleme Tirana me Partizani, jo dy ekipe që vinë që dijen që patën tifozëria e Feyenoordit, informacionin që kemi është një tifozëri e zjarrt dhe goxha energjike. Kanë dhe ca gjaqe për të larë, se kanë bërë parja 3-4 vjetë është panu, sa kanë 2015, kanë pas një problemat. Ja, policie, kanë mërë gjitha. Janë përplas me policinë në Romës, e kemi si informacion, por shpresojmë që duke qenë që jemi një luet në një vend asnjanës. Po. Nuk është se po lunë Feyenoordi me Tiranën, apo me Partizanin, apo Roma, duke qenë që ata lunë në një vend asnjanës, themi që dhe të kemi një qasje të mirë. Në marë gjitha masat që gjëgjot të shkojë mirë. Duke qenë që është, me të vërtet, është një eveniment për Tiranën, për futbolin. Në kemi marë gjitha masat, dhe më thonë që edhe në rastet, kemi planifikuar edhe rastet papritura. E kemi rëshyrë, por nuk i përreshton do të incidentet e vogle, se maset një grupë për i 50 vjetësh mund nga përplasën në blok, kur ne jemi të përshëndruar të fanzonat dhe të stadiumi, ata mund nga përplasën në blok. Që duke qenë që presim një tifozëri, një numër që i konsiderushëm nga një herë masë edhe i egzageruar, duke qenë që janë vendosur edhe një distancë të largët, por ne do t'i shoqërojmë. Dhe do mundohemi që t'ja kërkojmë edhe oficerave, që edhe levizin t'a kenë pak në kote ndryshme. Do me thonë që ata mos të kemi indicin e përplasjeve. Por, më thashe njërë, nuk përreshtohet asë një loj incidenti, po themi, të
të për masat vogla. Por, masat janë marë, ne edhe tifozërinë e Fenorit do ta shoqërojmë nga pika për në stadium, siç do shoqërojmë edhe tifozërinë e Romës nga amfiteatri, nga liçeni tek stadiumi i Elbasanit. Asnjë pikë dyshimi që ky do të jetë një event i rrallë, po shumë i vështirë, pra edhe nga ana vështirësisë menaxhimit, sepse në vetvete çdo finale e madhe këtyre përmasave është si thua, është një event i vështirë edhe për qytetet dhe për qytetet e tjera europiane që kanë dhe traditë në këtë lloj organizimi, sepse çdo gjë çdo herë është pothuajse e ndryshme, pra ka skuadra të ndryshme, tifozërit ndryshme, precedent të ndryshëm, ceremonitë janë të ndryshme her pas herë, pra domethënë çdo herë ka dhe si thua, risi që e shoqërojnë. Aq më shumë sa i shtohet fakti që ne e kemi për herë të parë. Është shumë e vërtetë kjo, thotë Pano, finalin do ta bëjmë ne. Prandaj kjo është një provë e madhe për ne. Po tishte ashtu, lanim duart dhe bëri UEFA, e bëri mirë, e bëri keq. UEFA është drejt stadiumit. Ka rregulla, ka vendosur ca guideline për orientimin, mënyrën se si bëhen gjërat, sjell eksperiencën e saj, në lidhje me këtë që po thoshte kanë sigurisht, si po thoshte zoti Luigj, po dhe nga çdo gjë tjetër, pastaj duhet ta bëjmë ne. Pra nëse UEFA thotë që duhet një masë organizative, duhen forca policore, duhen trajnuar, policët do jenë policët tanë atje. Sa dëmëtar eksaktësisht kanë ardhur si numër? Do jemi po 400 është kërkesa minimale. Natyrisht ne kemi krijuar si thosh një databazë më të madhe sepse mund të ketë lëvizje dikush që mund të mos vi, ditët janë si thosh janë disa ditë, pra njerëzit mund të kenë nevojë personale, një vullnetari nuk është se mund t'i kërkosh si thosh detyrimin për të bërë atë gjë edhe nëse ka arsye të tjera personale apo të çfarë do të natyrë. Po dhe kjo ka qenë një eksperiencë si thosh që ne bëhet për herë të parë. Doja të shtoja diçka, nëse ne të gjithë bashk nuk duke mos përjashtuar policinë që kemi edhe angazhimin e policisë, por duke qenë gjithë bashk, duke filluar nga qytetëria e Tiranës. Për mikpritjen që e kemi të paktën është gjëja më mirë që shqiptarët kanë. Do kemi shumë shqiptarë që do vinë nga Roma. Shqiptarë që do vinë nga Roma duke shoqëruar që janë tifozë me Romën, por që do shoqërojnë tifozët italian. Edhe gjithë bashk, gjithë institucionet, unë them që do t'ja dalim. Do t'ja dalim me sukses. Unë kërkoj nga kjo studio t'i bëj thirrje gjithë qytetarët e Tiranës me datën 25 të na mirëkuptojnë për lëvizjet me automjete. Pasi dinamika e fillon që në mëngjes e fluturimeve dhe shoqërimeve të autobusave të tifozave. Do të na mirëkuptojnë, shumë rrugë do jenë të bllokuara. Për rreth stadiumit dhe frymarrje që u la me vendim qeverie dita pushim vetëm për Tiranën, për këtë arsye dita pa makina, dita pa makina, për arsye duhet na pa të ditë kuptojnë. Po. Okej. E kanë shpallur ato ditë, ditën pa makina dhe ditë pushimit. Shumë biznese ne duhet masat ta mirëkuptojnë që nuk e kemi si kultur. Në ditën që do bënin para, do mbyllë. Jo, restorante, bare, mezi po e presin si ujtë pakët. Shumë biznesë duhet na mirëkuptojnë, por mashtë nuk e di se do ta zbatojnë. Jo, kemi kërkuar që mundon të shesin sa më pak alkohol me shishe, jo se mos shesin alkohol. Pa qartë. Bira e ke përshysh jo me shishe, po me kanache, me gota plastike. Do t'ishe shumë mirë të paktën në këto fanzonat, fanzonën të ksheqës edhe bej, fanzonat të kë Murat Toptani, edhe fanzonën të kë Koda dhe Liqenit. Këto lokale, në qëpë se do nga mirë kuptojnë, do më do ishe shumë mirë për arsye se një shishe normalisht është objekt për nuk përjashtohet që do ketë shishe pa fund, por në këtë mbi 2600 diçka e tillë përfshihen forcat e ndyrjes së shpejtë dhe trenea së të ndryqë? Patjetër. Duke filluar nga aeroporti i Rinesit. Edhe aty është kërkuar që të përshpejtohen dalja e tifozërive. Edhe në Rinas kemi vendodhje të ndryshme të autobuzave ku do hypin tifozat e Fenordit me tifozat e Romës. Dhe ata që janë, dhe ata që se do ketë edhe klienta ose që do vinë, që do vinë, kemi tre. Terën ka patërën dy avion, një kësisht. Jo, mos se si do vinë dy avion se i ka koordinuar UEFA. Pra, këtë po themu, pra. Jo, është koordinuar. Fluturimet kush i koordinuar. Okej, gjitha njerëz që do shkojnë më një herë. Kam ide që ardhja është çik më relaksuar. Në aeroport. Dhe aty është çik më relaksuar. Masa që është marr atje, ti them ti gjë, minimum, domethënë janë se dush vjen nga eksperjenca kjo gjë. Një nga masat që është marrë është që boarding pass është një gjë e bërë vajtë e ardhjë që në fillim, pra ata që do ikin për të përshpejtuar procedurat, nuk do kenë nevojë që të bëjnë check-inin sërish, pra do ta kenë me vete.
tu duhet, domethënë natyrisht janë duke u marrë masat, po nuk është asnjëherë tepër që të bëjmë, si thua, të përsërisim thirrjen që duhet angazhim maksimal nga aeroporti, pra që të shtohet stafi të krijojë mundësi që njerëzit të kenë mundësinë të dalin sa më shpejt. Do që jemi shumë afër, shumë prej tyre do vinë në Tiranë për herë të parë. Pra duke përjashtuar këtë kontingjentin e tifozëve shqip, tifozëve të Romës që janë shqiptarë që jetojnë aty për vite, shumë të tjerë do jenë miq të tyre ose thjesht tifozë të Romës që nuk kanë qenë më përpara në Shqipëri. Një nga gjërat e mira të periudhës finaleve dhe të kësaj tonës është që duke qenë, pra flasim për datën 25 maji jemi në sezon plazhi. Ndoshta edhe pak vonë për dikë që duhet të rezervoj, po është një, si thua, është një kartë vizitë edhe në këtë drejtim. Dhe këtu është një nga pikat që ne themi që me siguri. Se shiko, kjo finale e madhe, në fakt, ajo që do të cilë, përveç këti aktiviteti që ne do në duke në orë shumë të gjata, jo ditë shumë të gjata, po do mbaroj shumë shpejt, data 25 erdi, praktikisht, ajo që vlen shumë është trashëgimia që do lërë mbrapa. Dhe kjo trashëgimi besoj që jam i bindur që një nga drejtime do jetë edhe kjo i turizmit pa tjetër. Pra, kemi mundësin tonë, pavarësisht problemeve që ndeshen me shmimet e hoteleve që rriten, apo edhe të kafeneve që ndoshta mund të ketë abuzime, të e njëra që ka ndodhur gjithandej, nuk janë të bukura, por ka ndodhur gjithandej. Si thosh, le të themi dhe le të shpresojmë që ne nuk do bëjmë më keq se kemi parë në vende të tjera në një farë mënyrë, pa diskutim që është e panevojshme, po është pa edhe pa kontrollueshme në një farë mënyrë, sepse çdo gjë është kaq masive dhe ndodh në kaq pak kohë. Në kohë në... Shu që edhe në kaq pak kohë dhe pak fat duhet gjithmonë në këtë gjë. Atë që tha zonja Kepi e kanë përcjellë kolegët nga policia italiane. Aha. Që tifozat e Romës vinë goxha të relaksuar për ta shijuar duke menduar se ata do ta fitojnë të ndeshje dhe ata vetë kanë kërkuar që të jenë të mirë organizuar dhe do jenë tek fan zona tyre e nuk do të kenë po themi që tendenca apo provokime me tifozat e Feyenoordit. Pastaj edhe shpresojmë që edhe pjesa e tifozëve Feyenoordit bashkë me kolegët holandez themi që do të gjejmë gjitha urat e bashkëpunimit që mos kemi përplasje. Kjo finale këtu për është për herë të parë e Conference League, sepse kjo është viti i parë që kjo organizohet, por çdo protokoll merret, është marrë dhe si thua, ndjek në një farë mënyrë protokollet e tjera të mëparshme të Europa League-s dhe Champions League-s. Një gjë shumë të ngjashme, pothuajse identike ne kemi për shkakun edhe në lidhje me darkën zyrtare të këtij aktiviteti, kështu që çdo gjë bëhet mbi baza para ekzistuese në një farë mënyrë. Kjo që thamë më parë në drejtim të çdo masë tjetër përgatitore për këtë aktivitet, edhe këtu si thua shërben eksperjenca që po trofeun stadium me Zero Riku. Këtë, kjo është, pra, çaja në detajet e ceremonive, hapse dhe mbyllse në stadion, janë akoma të rezervuara.